dhe farina e me Shqipërinë? Unë jam krenar që jam ko me Shqipërinë. Që je verista, po. Me Shqipërinë jam ko. Ti ndoshta je krenar me Jugosllavi. Jo, Milosheviq jo. Po? Milosheviq jo fashist. Fal, Faton mos i pozini, po. Po edhe më herët, pse? Po jo, pse? Mi unë e përmena Milosh Miniqi, nuk Koça Popoviqi, është janë plot u përmend këtu Nikeziqi, Latinka Peroviqi, po. kanë mujt qëndrim kohë të mirë për Kosovën po, shqiptare. Po, Ata janë më të mirë se sa Enveri. Nuk muni me, nuk shiko, ka Qëndrimi shumë i mirë. Nuk duhet me kon krenar që e kon komunist, në fakt. Po, po çfarë komunisti? Ti duhesh me kon krenar që më 22 vjet thuj kum dal ballë një proteste që ka të ditë Jugosllavi. Që po moje. Po që zor. Po që komunist? Krenar dha jo. Po nuk tha që kam qenë komunist, tha krenar që kam qenë në krye të organizimit që Jo, jo, jo. E tha nuk ka qenë çështje Po me komunizmi. Shqipërinë jam krenar. Ky Me stalinizëm krenari, Jo, ma ka doja? jam krenar me Shqipërinë, jo Pa me ka pos shtetin. pa stalinizëm me ka Po doja. mas piskat bre. Mas stalinista ka Tita. Jo be ka doja se shiko. Titën e ke dash ti. Mas ti e ke dash Titën. Ka jetu fort. Edhe ç'është bre? Po unë jam kon thash në zot, zoti ka doja. Po çfarë lidhje që Ka kam mund në zot me dosh ose me mohu. E unë s'ka Alo, komunist. as dashni biologjike një zot nuk mund me pas, E, mos jo, fol pa jo, lidhje ka. Ka doja, Po, mos që i- tu e hupni ju luftën, ku ti mësulesh mu që ju kon nxënës. Po jo, s'ka lidhje që e kam Jo, ka shumë lidhje. Ali, pse Ka e shumë mbron? lidhje. Pse e mbron Ka Titën? doja, unë e vi për një familje fshatare me O, një me bab ti, be, çfarë divizionit familje, e SS Skënderbej. Po Ka si- dalë me po tash, si- po tash, si e gota. pra- po nuk je që A po shove flet ti. ngotash. Po, po. Tash ngo ka dy, se shove, me shoh po din. Shka shove, bre? A u don, unë e kum dosh Titën, kush ka thonë? Jo bre ti. Kjo ven, mashtrim. O ti, o ti, mos fol. Mashtrim, kështu, Mos fol not kështu. në mirë, Mos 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 ta mos mos Ja, të ja, mos të ja, ngrisim, diskutohet mos të kështu. ngrisim tonet se jemi në kuadër të Ja, e, më, po jo, kuadër të të argumentimit. Pa lidhje, kjo, shiko, profesor unë është tonë. Me orë me akuzu në studio, dikon që ka thonë Titën, një nëzot shkollës mesme, është budallallak. Pik. Jo, mos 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 ta çojmë në A, dhe mos ta çojmë, çojmë dhe kush e në çon? jo, mos ta çojmë në vetëm pak, se po flasim. Klasa në Shqipëri na kanë bërë luftë çlirimtare. Ata kanë bërë luftë klasave. Po, edhe këtu ka pas luftë klasave, po po sistemi ma i butë, më Pas falë. që na bo luftë klasave të morën për shtet më për kryetari i Kosovës, as deputet, por luftë çlirimtare. Jo, Në ideja Shqipëri ishte u bë vetëm luftë klasave. Musliu, Musliu edhe Kryeziu. Ishte ideja, ishte ideja vetëm pak, ishte ideja të flasim mbi përgjegjësinë e politikanëve të kohës piramidës atëherë çfarë ndryshoi? Ndryshoi për të mirë? Po kanë pas A e përgjegjësi. sollët ju një, a e sollët ju një ndikim direkt që ta ndryshonit një grupacion njerëzve të vinin dikush tjetër që të ishte më afër popullit edhe të ishte më shërbyes në raport me Na Kosovën, duket e tha, apo shkoi më keq e më Pa keq? gjatë të tetën, s'ishte të Jo, po flas pas 81-shit. Pa 81-shit, s'ishte të 89-shit. Pa të gjitha këto s'ishte lufta që kish. Këto janë vazhdimësi bre, këto. Po, jo, absolutisht po pajtohen, janë të lidhuna, po. Absolutisht, e kemi këtu. Tash ka dal. Edhe Po, unë pyet, unë pyet akuza kush ndaj janë dikujt nga tjetër, po shkap se su kon me ty, dikush su kon i lindun hiq. Po ja, pra, Dikush u kon fëmijë. Dikush u kon. Mos e merr Jo, pra, personalisht. se s'bie Jo, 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 pa i mu më drejtu.